prej ti falë dhe ndim kërkojmë. Salavatet dhe selamet t'i adërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes e ti të ndërshme, shokve ti fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës e ti deri në ditën e gjykimit. Para se t'ja fillojmë ligjëratës, do t'i kisha lutur që t'hesni para, për shkak se safat e fundit janë të mbushta, parat janë shprast. Kështu që xhamati mbetet jashtë duke menduar se xhamia është e mbushur. I lësë çdo kush të hecë para kapak kapak, që t'i rregullojmë dhe t'i mbushim safat. Mbushni safat sikur për namaz, rregullojini mirë. Allah shpërblej për mua. Në xhamin e kaluam, folëm rreth mashtrimeve të shejtanit. Dhe përmendëm rastin se si është mundu shejtani ta mashtron Ebu Hurejrën radiallahu anhu, që ishte njeriu të cilin e veçante pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dashuri dhe respekt, dhe që ishte njeriu besnik të cilit njeri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja pat besu dhe ja pat dhënë në manet ruajtjen e pasurisë së zekatit. Dhe sot do ta përmendim një ndodhi tjetër. Se si shejtani përdor metoda dhe mënyra të ndryshme për t'i devijuar njerëzit. Dhe se njeriu kur dhe asnjëherë nuk merr guximin që tallet me shejtanin, sepse e merr në përkom ai. Se aprish fejnë, aprish dinin. Në hadithin e vërtetë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam përmendet rasti i një njeriu i cili kishte qenë i devotshëm, kishte qenë takva, musliman i mirë dhe ibadetxhi i madh, i cili pa ndal kishte adhuru Allahun subhanahu wa taala dhe pa ndal ishte fal. Dhe natyrisht që ai ka pas kontakt me shumë njerëz dhe shumë njerëz e kanë njohur si njeri i mirë dhe i devotshëm. Dhe një ditë prej ditëve, në afërsi të shtëpisë së tij, smuhet një vajzë e re. Smuhet një vajzë e re. Edhe ajo vajzë kishte vëllezërit e vet, të cilët u kujdesshin për atë. Edhe vëzërve të saj ju shkojnë dërmend dhe thanë, si kur të kishë mishku të ajë buri i mirë, të ajë muslimani i mirë, që nësë të banë i badet, e t'i thëjmë ati që t'vjenë për qdo dit të alu të Allahun shpijen tonë, që Allahun të shëroj këtë motër të cënë e kemi të smund. Që Allahun azze gjelë të shëroj këtë motër të cënë e kemi të smund. Edhe shkun dhe i thanë, këti ki refuzaj. Tha, nuk mundet, tha, unë nuk përzina me gra. Ri larkë kësaj pune. Unë jam njeri që i ban një badet dhe adhurim, së më ka hije me ndejt afër grave të huja. Dhe erdhë shejtani në bramje dhe i tha, ti shki me bo kur gjo. Veç ki me bo dua, veç ki me bo lutje. Dhe ati kanë me qenë prezent edhe dhezrit e sajtë, s'ki me konë vetë. S'ki shansa me bo keqë, por se ki shansën me bo mirë, fitoj e se vapin. E mashtroj duke i thonë fitoj e se vapin. Dhe shkoj. Shkoj dhe për zdo ditë shkoj ke edhe vi kënë shpinë e vetë. U lutë kënë shpinë e tyre, edhe më vonë u këthe kënë shpinë e vetë. O gjëmat, këto hapa që poj përmendi, janë ma shumë për tri, unë jam i vetëdishëm për këtë. Por janë edhe për matë më shumit, për matë vjetrit, që kur mos t'ja qelim derën shejtonet, që ajnive me në ardhme në bove zese. Por se asaj që ka shqibe dhe asaj që është e keqe, prej fidhimi du të mi thonë largë, dhe du të largu prej asaj. Këtë poj përmendi, nga se jemi me një zaman ku ka lind fjala shok. Në këtë zaman
Në këtë zaman, vetëm këtë zaman, o të nabova ki, që që i ka me pas shok. Vetëm këtë zaman, në o të nëndohë se gjali i ri me pas shoqe. Vetëm këtë zaman, o të nëndohë që gjali me pas kolege. E që i ka me pas kolege. Këtë janë këto mashtrimet shejtanit. Kretë këta janë hile. Kretë janë hile të cëtë hile i shfrizon shejtoni për të aprish një rini, për të aprish një umet të mirë. Pa marë për asyqe sa musliman janë ata. Dhe e jertë shejtonin bromi e tha sa të mundu shkoj që të vish për dit, meren shpijën tonë dhe vendosën që shpijës ta ma. Jo ofër vendit ku fletë, që shpijës, largë lene. Edhe veca të shkojsh të vish për çdo ditë, e ki afër atë mas çdo namazit ki me bu do bile më shpejt ka mundsh me iznin e Zotit. Kështu ja bën vezvesën shejtanit. Edhe kështu edhe vazhdoi. Derisa i tha shejtani, ti është se është atin qosh. Dënjer që ja bukën. Marr as ti më angra se mos më dhon kur xhoma. E masane i tha sa të bëjsh do apë i largë, afrau të krija asaj, se sa ma nga të qia që ma shumë prano doja. Kështu shejtoni i shfrytëzon momentet dhe qastet. E tu ju afru, erdhë dita edhe boni zina me te. Por shejtoni nuk u knaq me kaq. Nuk u knaq me kaq. Edhe ajo mbeti shtatë zonë, që mos kish ku me mfshej mara. Ata në kohën ka fillu puna qka me hajri, me ibadet, me mirësi. Ama shejtoni i shfrizon dë njerë edhe ibadetin, edhe hajrin edhe mirësin, kur e gjonë muslimonin naif që ta shkatroje atë. E jo më puna kur fillon dalash me haram. Po themi shejtoni është me përvoj ma shumë se ti. Ka shër ma shumë se ti. Edhe ka deviju dhe ka prish nga rruga e vërtet shumë njerës para teje. Mostre gjiks me thone kam zemrën e mirë. Mostre gjiks me thone kam imanin e fort. Se vallaj as imanin as zemrën se ki matë mirë se sa a i badegjia që devijaj. Edhe shejtoni qka tha? Qka tha? Tha ki me mbo mu qufër ose kam e shu kam ju kalzu vlezërve të asaj. Thone nuk i bëj qufër Zotit. Edhe shkë ju kalzu vlezërve të asaj. E ata kure morën vesh nuk mushin me besu se ka ndodhë kjo. Nuk mushin me besu se kjo ka ndodhë. Edhe kapën këtë doshtën me qu edhe me vra, rrugës për ta mytë. Erdhë shejtoni dhe i tha, ban kufër kam ju thonë se ti se ke bo këtë punë. Ban kufër kam ju thonë se këm rejtë. Kam ju thonë se ti se ke bo këtë punë. Edhe kjo i badegjia në momentin e fundit të vdekjes, duke pa vdekjen para vete, duke mendu se shejtoni kam e shputu nga kjo halë, boni kufër. Dur prej fesë. Tha inni i beri unë mimma të kul. Kështu tha iblisi. Sa unë jam larkë prea asaj që ti e duke thonë. Baja qarën vetë vetës. E la me vdek në kofër e a ju largu dhe tha. Unë jam larkë teje, s'kam lidhje me ti. Ti këtë që e thonë vetë ki me dhonë gjevap të zotë i atë. Shqoni, gjitha i badet. Gjitha i adhurim. Gjitha të pun të mdhaja. Me vitet e tëra. Pa ndalë, i badeti palodhë shumë. Një sebep, një mashtrimi shejtonit, e qoj diri në kufër, dhe ja mundësoj që krejta i badet shkuje kotë, nga se kufri i djekë gjitha punët e mira. Edhe Allahu Azza wa Jall, e sprovoj dhe vdicë sikur qafir, sikur jo besimtar, sikur mushrik. Allahu na ruaj nga kjo. O vlezër, shejtoni kur tha ti ka të ndryshme, i ka të laramanishme dhe të lojlojshme,
Dhe se muslimoni kur smer guximin, mi thon vetes hajt sa unë e nisi këtë punë dhe i dal në qosh. Nga se ki të bësh me një dushman, me një armik, i cili ka shumë përvoj, i cili është mundu edhe pejgambert me i mashtru. I cili është mundu edhe pejgambert me i mashtru. E ti, e mu, e atë, e ketë, vallahi i mashtru në se marin veç ka në ka bon. Për kështë shak, çdo musliman du të mbrohet dhe të rinë largë harameve, dhe të mos i qelë dyrë shejtanit, që ajë shejtan të në përkombë, të aprish moralin e ti, të aprish nderin e ti, po në fund të aprish edhe imanin e ti. Lusë Allahun Azzajal, që të naruin nga kurthat e shejtanit, të nabëj besimtar të devotshëm dhe të mirë, të cilët janë largë haramit dhe sherit, dhe kështu dhe në këtë formë të na merë shpirtin. E kulu kauli hadha, wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh, innehu huwal ghafurur rahim.